Gërru me kënë cirë jetën, dhe jetën të kam cirë. Jemi sharë në tritë dhe jemi puthur në erësirë. Kemi vendosur të ndahemi dhe kemi thënë e po mirë. Dhe prap jemi puthur ashtu si për lam të mirë. Kemi gënyer njëri tjetrin, kemi bërtitur s'të dua, kemi pështyrë mbi proverbërin që qëngë shimishe thua, kemi mburur kontratat që bëj në Amerikë, kemi thënë një mjerë, unë bush kupa dhe pikë. Pasta jemi përqafuar, e po unë isha në gjë, jam futur në mishin tënë, si që futet në shkretëtir një lu. Jemi sëmurë, dhe fsheur as jemi lutur qjellit, në ashtolluar shpirti nga frika si fija e peri, dhe prap jemi sënë sa janë tundur të psit. Kemi ndarë dy shekun me vi, vi e florindë. Po në erësirë kufirin e kemi shkelur si barbarë, me dredi balkanike që aso këbëja s'ka parë. Grua, ma kënë zirë jetën, dhe jetën ta kam zirë. Ma ke pirë gjithë brerin, dhe helmin ta kam pirë. Po ja që zbëjt në do të pak të helm të malkuar. Mos pushof shkur, moj luftë dhe qofshe bekuar.